Atmosfera është optimale, lojtarët janë karikum, trajneri ka pas një mbledhje sot shumë të mirë me lojtarët, ku kanë analizuar pjesën e ndeshjes edhe pjesën e lëvizjeve taktike. Mendoj që jemi në kushtet optimale dhe jemi të përgatitur për këtë ndeshje maksimalisht. Sigurisht që do luftojmë për të kaluar këtë tur, nuk do nënvlerësojmë absolutisht këtë skuadër, sepse siç dihet skuadrat bosniake apo skuadrat e Ballkanit losin një futboll të fortë, një futboll me përgatitje të lartë fizike, por skuadra është e motivuar dhe ne jemi të bindur që do kemi një rezultat sa më të mirë këtu, në mënyrë që ta lehtësohet puna edhe në skuadër dhe ta kalojmë turin e parë me sukses. Sigurisht jemi të ndoshëm, ndoshta edhe me barazimin, por do luftojmë që të zgjidhim ndeshjen dhe të fitojmë ndeshjen që këto. Sigurisht që mungesa e tifozëve për skuadrën është gjithmonë një dobësi, por ne grupi që jemi dhe ndoshta ne tifozë që do arrin të vinë, do ta mbështesim maksimalisht skuadrën. Pastaj në skuadër ne kemi përgatitur, po përgatisim më mirë me thënë pjesën e shitjes biletave, të cilët do dalin trek ndoshta çdo ditën e nesërme e pasnesërme, që do jenë nervësojnë online dhe gjithashtu te stadiumi. Sigurisht që presim që stadiumi merë nga kapaciteti 30% të jeti mbushur, të kejtë një entuziasm, sepse shkodës i mungan nga shumë vite pjesëmore në Kupat Europës, dhe kjo është një rrisi, kjo është një gjahë bukur për qytetin, sepse përveç shkodranve që jetojnë shkodër, janë edhe një pjesë shkodranve që jetojnë një shtetit, që mezi që kanë pritë këtë moment, shu që do t'i kisha bëthi e që të mështesin ekipin maksimalisht dhe të kryojnë një dekor sa më të bukur në stadium.